Edhe pse kanë kaluar 8 ditë që nga momenti i kërkesës për të patur tifoz në stadion për ndeshjen me Anglin, Ministria e Shëndetësisë nuk ka kthyer ende asnjë përgjigje Federatës Shqiptare të Futbollit. Koa e mbetur në dispozicion 28 marsi është momenti kur luhet ndeshja, është shumë afër dhe mundësia për një përgjigje pozitive është kurrë shumë. Ndërkohë së fundmi UEFA ka vënë në dieni FSHF-n se është e pakënaqur me situatën në stadiumin e Erlbenia. Kjo jo përshka këtë tapetit të gjilë, bërë për të cilin është folur shumë, por sepse problem janë për bizneset e hapura rreth e sharkti, përpaso eshtë dhe në pikpujet i ndeshja me Anglin, por edhe aktivitetet e tjera të parashikuara më herët për të zhvilluar në Air Albania. Për arsyet e lartë përmendura, FSHF me antë një letre i ka kërkuar i këmëtës që të liroj hapsirat, duke shenë se zirimi pa kriteri bizneseve i ka umë bërshëlimin kryesor stadiumit që është organizimi një ndeshe futbolli. Për këtë situatë, FSHF ka vënë në djeni si kryeministrin Rama, ashtu edhe krye bashkja ku në rion dhe Ndeshe e komtarës kundër anglis me 28 mars është e vlefshme për eliminatorit e botrorit.